Politikani Fatbardh Kadilli ka komentuar ngjarjen e fundit mes dy grupimeve të PD-s, ku duket se Bardhi dhe Berisha po arrin të kenë një marrëveshje mes tyre. Kadilli e quajti amoral bashkimin e tyre dhe shtoi se kjo lëvizje duhet të gëzojë Edi Ramën. Kadilli shtoi se si Bardhi dhe Berisha kanë akuzuar rëndë njëri-tjetrin, ndaj së pari duhet të japi një shpjegim nëse ato akuze që bërtasin më parë kanë rënë. Lajmi më i mirë për Edi Ramën, ndoni të gëzoni Edi Ramën, vazhdoni të mbështesni këtë bashkim amoral që nuk ka asnjë lloj kredenciali, jo vetëm moral, por edhe nga aspekti njerëzor. Kur një njeri dyshon qëndrimin politik, duhet minimalisht të jap një shpjegim. U bashkuan sot ata që u ndan para 2 vitesh. Para 2 vitesh ku u ndan kishte shumë arsye politike. Këto arsye politike ranë, nuk janë më. Ata njerëz që sot vajten atje, në 18 dhjetor mbanin fjalime patetike si hartime kalamar, si kaposhin bepliu, kapardisi, Gaz Bardhi, e ca të tjerë. Në 18 dhjetor të 2020